Të shumta kanë qenë zhvillimet e orëve të fundit me fjalime, kërcënime, vendime që janë marrë nga Shtetet e Bashkuara, nga Ukraina, nga Rusia. Ne do të mundohemi t'i bëjmë një lexim gjithçka e ka ndodhur në orët e fundit me zotin Spartak Topollaj, diplomat. Mirë se vini, kënaqësi si që jeni në studion tonë. Mirë se ju gjeta. Doja t'ju pyesja së pari, zoti Topollaj, si e pat këtë round të dytë bisedimeve, nuk pati rezultate konkrete, megjithatë palët arritën të bien dakord sa i takon korridorit humanitar për të ndihmuar në mënyrë që të pashtë që popullsia civile të dalë nga Ukraina. Ku do t'i shërbej ky korridor? Sepse vetë Ukraina si kanë thënë që i shërben më shumë Rusis, më pas do të mund të kemi një përshkallëzim të sulmit ushtarak mes dy palëve. Nëse kemi parasysh se kush është qendra e këtij konflikti të madh, thënë thjesht paranojakun Vladimir Vladimirovich Putin, do të habitesha po të mos kuptoja se çdo gjë që bën ai kërkon që t'jetë gjithmonë në favor të ti dhe të Rusisë së madhe që ekziston akoma në fantazinë neocariste të ti. Nëse kemi parasysh që vetë Putini vjen nga KGB-ja, Biletëri dhe shefi i madh i saj, këtë institucioni gjakatar që në mbi 75 vjet në bodrumet e tij në rezidencën qendrore në Moskë, në qendër të Moskës, në Lubjanka, janë ekzekutuar krer të bolshevizmit, Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, antar të politbyros së saj, të shpallur nga çmenduria staliniane si armiq dhe më vonë edhe ndaj me të tjerë. Do të kemi parasysh faktin që në atë rrugë ka ecur Putini dhe si duket me atë rrugë do ta mbylli. Tani t'jemi më konkret. U bën dy seanca negociatash. Për të parën, pothuajse asgjë. Te e dyta, kemi një akord. Të vetmin akord. Ku janë marrë vesh që të lejohet një korridor humanitar për kalimin e atyre që duan të ikin nga Ukraina, nga terrori dhe tmerri i luftës, nga bombardimet e llatarshme, nga kërcënimi deri dhe atomik në dy forma, në formën e drejtë për drejtë me raketore, por dhe në formën e shpërthimit të centraleve atomik, sepse në Ukrainë ndodhet centrali më i madh atomik në Europë, Zaporozhets, ku sa për dieni u bën dhe përpjekjet e para për ta shpërthyer atë, u hodhën nga tanke dhe artileria bomba, rreva, u ndes flak e zjarë, po për fat të shi, pak minuta më parë, është shuar. Po rreziku është jashtëzakonisht i madh. Çernobili, është varianti 6 herë më i madh dhe më i fuqishëm. Pra merrni me mend se çfarë pasori dhe sa vjet vazhduan radioaktiviteti i Çernobilit, po ky që është 6 herë më i madh, ç'mund mund të bëj? Pra edhe të përdorësh armën atomike pa bombat atomike. Deri këtu shkon ligësia dhe çmenduria e një diktatori se titulli autokrat është luks për Putinin. Ta etiketosh autokrat i bën nder atij se duket si shumë demokrat. Në të vërtetë ai është përfundimisht një diktator dhe diktator shumë i egër. Në paranojën e tij, në aventurën e tij, ai hiqet herë playboy, sepse i ka dhe këto cilësi, herë trimi madh që vret arusha dhe tigra siberian, herë kalorës, pra në hipizm, kalorës i përkryer, herë luftëtar, i ka të gjitha. Por, mendoj se sa të largët e mendon ai pushtetin e tij, aq i afërt është dhe fundi i tij. Lejimi i këtij korridori, që të jemi konkret, lejimi i këtij korridori nuk mund thuhet që i ka të gjithë gjërat negative, sepse mund edhe të mos lejohej dhe rusët në atë çmendurinë e tyre me ushtrinë e mbushur me adoleshentë, me fëmijë. Kemi parë të kapur robër fëmijë që qanin e i luteshin nënave tyre të ndihmonin, u jepnin celularin në dorë Ukrainës e ti kishin kapur. Pra, ti qosh këta njërës si cjapit e kasapi, po themi ne, është një tjetër ligësi, një tjetër çmenduri. Megjithatë Putin dje i quajti heronj. Po, natyrisht. Ushtarët rusë janë heronj, sulmi po vjen. A i quajti hero dhe generalin Sukhovitski që e vranë me snajper, një nga generalit e ti. A i mund quaj hero dhe generalin Çeçen,
mikun më të afërm të Kadirovit, që gjithashtu u vra. Ai mund t'juaj heroin dhe 9000 dëvrarët. Ata pohojnë 10 në fërsisht. Rreth 500, po. Rreth 500, por dhe sikur, le ta supozojmë se është e vërtet, që janë 500, nuk është pak për një ushtri me një famë kaq të madhe, një ushtri që Putin e mban si më të fortë në botë dhe nga dhjimtare me vullnetar Ukrainës të vriten 500 ushtarak rusë. Ky koridor, të rikthejmë dhe pak sekonda, ky koridor për mua ka të dy anët. Anën që shpëtohen jetë që iken, por anën që i shërben edhe Putinit, i cili do të shprazë Ukrainën nga ata që nuk e duan, nga ata që e urrejnë. Në një farë mënyre, ai ka menduar se do të paraqitet edhe si një lider tolerant, që pranoi që unë jam human, përderisa lejova një linjë humanitare, kalimi për refugjatët, por përgjithsisht të njohur për demagogjinë e tyre, në traditën bolshevike, komuniste të bashkimit sovjetik, demagogjia dhe propaganda e kombinuar në mënyrë të shkëlqyer që nga koha, sidomos e Zhdanovit, i cili ka qenë edhe mësuesi i Goebbelsit të Ballkanit, i Vučićit, në kuptimin e funksionit të tij si ministër i propagandës dhe informacionit të Miloševićit. Pra, këta e kanë për bindje këtë gënjeshtrën dhe demagogjin dhe hipokrizin. Dhe kujtojnë se bota sot drejtohet nga budalejnë dhe nuk e kuptojnë se ka ikur e kohë kur mund të gënjesh njerëzit. Sa do i fuqishëm t'jesh në propagandë, me Radio Moskën e dikurshme, etjere, etjere. Me gjitha të, Vladimir Putin ka përballë njeriun që e kanë cilësuar si hero për shkak të veprimeve të tij përgjatë këtyre thuajse 10 ditë luftime, kemi hyrë në ditën e 9 sot, është Volodymyr Zelensky. Edhe një herë, përpos gjithçka që ka ndodhur ditët e fundit, e ka ftuar Vladimir Putinin. Hajde të bisedojmë, ball për ball, nuk kafshoj, jam njëri i thjesht, ulemi ball për ball dhe jo për ball në atë tavolinën 30 metra të lartë. Nuk më duket një thirrje dëshpëruese, sikurse ka bërë për ball perëndimit që ejani na shpëtoni, reagoni, zgjohuni. Është kjo edhe një betejë, një provë force tashmë mes Zelenskit dhe Putinit, dhe në fund kush do të dalë i humbur? Shumë njerëz e kanë konsideruar befasi këtë qëndrimin e Zelenskit, unë nuk jam dakord. Një shtetar, sidomos i këtij niveli, pra kreu i një shteti, patjetër kur pranon detyrën, që kur kandidon dhe që kur e merr funksionin, ka parasysh dhe variantin më të keq. Në këtë rast Zelenski nuk është se dinte që është fqinj me Rusinë e Putinit, i cili dha prova shumë më përpara me Gjeorgjinë, me Abkazinë, Osetinë, Çeçeninë, të gjithë të tjerat, me kërcënime, shantazhe, dhunë, agresion, vrasje, atentate, vrasje të opozitës, por zyrës së Putinit në murin e Kremlinit u vra Nemcov, Aleksandr Nemcov, lider i opozitës ruse. Dhe këtu perëndimi gaboi rënd dhe kaloi pak letë, si që kaloi dhe vrasjen e gazetarit turko-amerikan, arabo-amerikan. Kashogit. Kashogji, është emri sakt, i cili prite nga e fejuare ti jashtë konsulatës dhe e vranë e prejnë e bëndë copa. Por, lidhur me këtë që po thoni për Zelenskin, unë do thosha që ai meriton të gjithë lëvdatat, si një shtetar, por dhe si njëri, se dhe ai është me mishe me gjak, edhe ai u prekë, dhe ati i dolen lotë, se dhe i ka fëmijë dhe grua, por që ndroj. E shikni të mundur një takim mes të dyve? Në këto kushte, flasim. Takimi për hir të shpëtimit të jetës e njerëzve është bërë, po bëhet dhe do të bëhet, edhe në të ardhmen besoj, se në qovë se çmenduria i kalon të gjithë kufit, atëherë janë spitalet neuropsikiatrike që të shtrojnë, të mbajnë shpesherë dhe të lidhur, kur je kaq agresiv. Edhe Putini aty afër është, për të përfunduar në një spital neuropsikiatrik, sepse po jep tilla shenja. Por nëse pranon të takohet, sepse thirrjen e bëri Zelenski, dhe për mendimin tim kjo nuk është shenjë dobësie, përkundrazi, është shenjë digniteti, ai thot hajde ball për ball të bisedojmë. Unë me kushtet e mia, ti me të tuat. Patjetër. Po Zelenski ka shkëlqyer. Ukraina ka pasur disa president në këto 30 vjet, që nga Kravçuku, që ishte presidenti përkohshëm si ish kryetar parlamenti, i takonte funksioni i parë i presidentit, pasaj tek Kuçma, tek Janukovic, tek
Yushchenko, përsëri u kthye Filorusi Janukovic, Poroshenko dhe Zelenski, dhe tashmë Putin synon të rikthej përsëri Janukovicin. I cili, mendoj unë, ja kaloi edhe Yushchenkos, sepse u ndodh president në kohë lufte dhe qëndroi si burrat, dhe po qëndron si burrat. Prandaj, me konsideratën më të lartë dhe nuk ka të bëjë as pak ke qenë politikan apo aktor komik, ke qenë doktor apo jurist, ekonomist apo inxhinier. Po ti je shtetar dhe sidomos në kryet të shtetit, ke mbi supe, mbi shpatull dhe përgjegjësi të mëdha, Zelenski e tregoi veten një president dinjitos, një president i shkëlqyer. Edhe mbrëm, presidenti Biden nga shtëpia e bardhë njoftoi për të tjera sanksione ndaj oligarkëve rusë, duket sikur po synon që t'i godas njerëzit më besnik të Putinit aty ku ndoshta i dhe më shumë përmes sanksioneve dhe bllokimit pasurisë të tyre. Çfarë mund bënte më shumë dhe çfarë mund bëjë më shumë perëndimi në mendimin tuaj, zoti Topollaj? A mund të mposhtet Vladimir Putin vetëm përmes sanksioneve? Unë mendoj që do të ishte më mirë që në sanksione të rrepta, ndalimi, së pari të vijeshte vetë Putini, me gjithë pasuritë maramëndës e ti, që llogaritej në 200 miliard dolar ose euro, pastaj me radhë gjithë hierarkia, që nga Sergej Viktorovich Lavrov, Gaspadin Njet nr. 2, zotria jo, është gromikoja i ditëve tona, i cili për mendimin tim kësaj radhe dështoi dhe do t'i hiqe titulli diplomat i madh, po ashtu nga Sergej Kuzhugetovic Shojgu, ministri i mbrojtjes, general i armatës, me nën ukrainase, që është i gatshëm të bombardojë dajat e tij vetëm për të mbajtur karrigen e ministrit të mbrojtjes të Rusisë së Putinit. Dhe shefi i shtatmadhërisë, Valeri Vasiljevich Gerasimov, një nga kriminalët e luftës në Çeçeni, është sot shefi i shtatmadhërisë. Këtyre duhet të vijeshin sanksionet e para dhe më të rënda. Por nuk jam kundër që edhe një pjesë të madhe të anturazhit ekonomiko-financiar të botës së nëndeshme të financave të pista të oligarkëve rusë, ju është vënë kjo. Pra janë vënë sanksionet. Duke e njohur dhe duke e lexuar dhe analizuar sjelljet dhe gjithçka ka ndodhur me Vladimir Putinin për gjatë viteve. Po në 20 vjet nuk ishte përgatitur edhe për këto opsione, edhe për sanksionet, edhe për rezistencën e Ukrainës, apo e kishte marrë të mirë që faktin se mund ta pushtonte edhe brenda ditës. Mendoj se është kjo e fundit. Jo brenda ditës, po ai mendonte rreth 72 orëve ata do dorëzohen, do ngrenë duart lart dhe do triumfoj Putini. Ndërsa lidhur me anturazhin e oligarkëve, do them edhe diçka. Putini ka qenë i prerë me thik në qëndrimin ndaj oligarkëve. O je mik i imi dhe i përlyer në korrupsion dhe do t'i japësh kisen Putinit, ose po ti je oligark kundërshtar i tij, do të kesh fundin e Navalnit. Do kesh fundin e Navalnit dhe të shumë të tjerëve që për fat keq njerëzit nuk ju adin edhe emrat. Por ata kanë qenë njerëz që u sakrifikuan nga Putini vetëm pse nuk ishin miq të tij dhe ishin bile edhe kundërshtar të tij. Zoti Topollaj, ndoshta shumë pak për të folur për gjithçka po ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës, por do të kemi mundësi edhe ditë të tjera të ndajmë të tjera biseda bashkë me këtë krizë që ende vjen. Faleminderit për kontuaj. Unë falenderoj, patjetër, vetëm 10 sekonde dua të shtoj këtë që në këtë tmerr që po kalon populli i Ukrainës, i cili për hir të vërtetës duhet lëvduar për qëndresën heroike që ka bërë dhe po bën, ne duhet lutemi që lufta të mbarojë sa më shpejt, negociata të vendosin rreth parë ndalimin e luftës, ata që kanë humbur jetën nuk kthehen më, kjo është e qartë, nderim dhe respekt të përjetshëm për ata që dhanë jetën, por të lutemi të mos ketë më viktima, po vriten fëmijë, gra, pleq, burra, kjo s'duhet të vazhdojë më. Këtë ta urojmë dhe të shpresojmë që do të ndodhi. Faleminderit edhe për këtë mesazh, zoti Topollaj. Ishte kënaqësi. Faleminderit nga ju dhe ju uroj CNN-it shqiptar mbarësi dhe sukses si hera e parë që jam kam qenë në gjithë televizionet, po edhe këtu. Jeni me një ambient të shkëlqyer. Faleminderit. Edhe me ju, ju falenderoj. Faleminderit edhe një herë.